Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Gerta, për të gjithë juve që nuk më njihni. Sot do të vazhdojmë të bëjmë një video ku unë do të nxjerr disa foto të mia të vjetra, të nuk e di deri në sa viteve më përpara. Nuk dua që të nxjerr të shumë viteve më përpara sepse pasi do të trembeni, po do të nxjerr disa që kam përzgjedhur dhe do i komentoj unë me syrin tim tani në datën 1 tetor të 2018, sa do të kusepa për të foto apo jo. Më ndiqni. Fotoja e parë kjo me kal. Ndoshta e keni parë sepse është në Instagramin tim. Te kjo fotoja që jam këtu me kal, mezi jam çuar sepse kisha bër sa kisha filluar që të ecja, nga që kisha bër aksidentin me makinë dhe jam çuar në këmbë 1 sekond të bëja foton me kal. Kam bër foton me kal dhe jam ulur prap. Me thënë, nuk e di sa mund të rrezikoj një njerëz thjesht të bëj një foto me kal, po ja që unë e bëra. Kjo foto është e vitit 2015, më duket, po e vitit 2015, kur mbusha 24 vjeqe dhe sa kisha bërë, e vajta me paterica në ditëlindjen time që e festova në një restoran në Tiran. Vajta me paterica, mblodha shumë njerëz dhe e postova, dhe me thënë e përzita këtë foto sepse ka qënë dita e vetme në jetën time dhe e para dhe fundit që ka marrë ka i shumë durata. Atëherë kuptova që njerëzit do duan më shumë kur ti e gati duke vdekur dhe prandaj asë njerëz më për më durat. Jam shumë e mërzitur dhe atë ditën këtë harë kurs pse kam marrë mbi 20 durata. Jam shumë e lumtur, edhe duratat i kam akoma. Në foto janë disa njerëz që nuk flas më, po nuk ka rëndësi, ndoshta do t'i bëj me një X me një kryq. Këtu kemi në foto Blesin. Blesi ishte qeni një komshies time tek pallati dhe rindi aty tek pallati dhe më donte shumë dhe te kjo foto kanë qenë në parti dhe e përzita këtë foto duke qenë se bëra videon e mëparshme për qend. Blesi ishte një nga qend që më merrte mua nga rruga dhe më shonte deri në shtëpi kur unë kthehesha natën vonë dhe siç mund ta shikoni në video, në foto kanë qenë në parti sepse kanë qenë veshur me fustan. Edhe kështu Blesi ishte si quhet he got my back. Nuk e di, diçka e tillë. Te kjo foto këtu, e më mund shumë mirë ditën, kam ikur me dy shokët e mi të ngushtë, kemi qenë në Durrës dhe e shikoni besoj këtë shenjë këtu që unë kam nga aksidenti. I kam bërë një efekt aq të keq, po aq të keq, sa që të rregulloja pamjen, i kam bërë dorës time, kam dalë sikur isha Scarface. Dhe e mbaj mend që shoku im i ngushtë më shkruajti Gerta më trëmbe çka ketë dora dhe i thash unë, jo jo dora nuk është kaq keq, po unë i kam bërë efektin që do dilte bukur pamja. Si mund të mendoj një njeri më shumë për pamjen sa për veten, edhe për sy të njerëzve të tjerë që shkojnë një gjë kaq të frikshme, se mua aty dora më duket, nuk e di nëse juve keni vënë re, më bëni një koment poshtë dhe më thoni se çfarë mendoni juve për dorën time me efektin që unë i kam bërë. Shpresoj që juve mos i keq përdorni këto foto që unë po i nxjerr, po kjo është një nga fotot më të shumtura që kam. I kam bërë flokët me gërsheta. Dhe make-up ishte skandaloz, çdo gjë duke e bardhë në fytyrën time, përveç buzëve që nuk i kisha bërë akoma dhe duke shumë të vockla dhe që isha, pse ti nuk mua, pse ti mua më hëngre patatet që i kisha në tavolinë, edhe nuk e di se për çfarë ka qenë, po duket kështu sikur po ankohem, sikur dikush më ngri ushqimin. I don't like it, do ta fshi nga Instagrami. Në këtë foto nuk duket asgjë nga ajo çfarë dukej në realitet. Unë bashkë me shoqen time kishim bler disa bluza meçi meçi që mund të vishë në plazh, por neve fatkeqësisht shikëm në vetëm në pishinat e Tiranës dhe nga poshtë dukej çdo gjë. Çdo njeri mund të shikonte çfarë rroba banjash kishim veshur, por të paktën pishina ishte shumë afër dhe neve nuk na u desh të përreshim shumë gjatë. Në qëse do më pjesë dhe do bëja prapë këtë gjë, sigurisht që zdoj. Dërsa këtë foto asë nuk e kam parë për e se e kam postuar, kam qënë shumë tapë. Kam qënë në shkuma party, në nuk e bëj më se ku, shumë tapë. Kam pirë shumë dhe kemi bërë një foto dhe unë nuk e parë se që apë postuar dhe e postova. Nuk ka asgjë të keqe, foto e është akoma e bukur, por thjesht ka një histori shumë, jo të turpshme, po embarrassing.
Kjo foto ka shumë vite, në foto jam unë edhe Klara, motra ime, dhe që atëherë unë Klarë detyroja që të bëndej gjëra. Për shumë bulla të ditë vendosa që Klara të ishte tavolina ime dhe ja vura gotën në kokë, sepse s'kisha vënë se ku do ja mbaja gotën. Dhe Klara, you're my bitch now. Ishte një periudhë e imja që doja të bëja shumë Photoshop, shoqër zotit i kam hequr nga Instagrami ato foto dhe nuk i shikon më njëri. Po i bëja në një nivel aq të madh Photoshopi sa që nuk dukej më që isha unë. Për shembull te kjo foto. Si mund ta bëja hundën kështu si një derkuc, ta çoja hundën këtu lart? Kush e ka hundën ashtu? Edhe kur më thoshin njerëzit që Gerta mos rregullo fotot, ke shumë mënyrë se kështu jam unë. Po si isha ashtu Gerta? Nuk isha ashtu Gerta. Ndërsa këtu Photoshopi kishte arritur majat. Këtu mirë që kisha bërë Photoshop, po dhe make-upin e kisha bërë me Photoshop. Sikur mos më mjafton dhe make-upi që kisha vënë tash këto buzët aty, bëj pak me një buzëkuq me Photoshop. Si mund të ketë qenë kaq addicted tek Photoshopin? Nuk e kuptoj, shpresoj që mos e ketë njerëz akoma. Atëherë ndoshta ka qenë dhe mod, si shkoi edhe ca vajzë të tjera që i bënin nga ato kisha mësuar. Influencë keqe. O zot, prap Photoshop dhe syti ka bërë blu. Mund të blesh një palende dhe të bërë syt blu. Okej, bërë një foto me Photoshop sepse doja të shkoj foto syt që i kishe blu. Pse postova? Për çfarë postova edhe kur shoqja ime ngush Dorina më thoshte që Gerta mos i posto këto foto, unë i thoja, pse të vjen inati që unë jam e bukur? Me Photoshop të gjithë jemi të bukur. Nuk do ta postoja më kurrë, nuk do ta bëja më kurrë një foto të tillë. Nuk e di pse e bëja. Më falni. Okej, kjo foto më pëlqen, është okej, është e bukur, me flokë të kuqe, sa i kisha bërë flokë të kuqe, dhe këtu nuk do të ashaj vete, sepse nuk e kisha egzegjeruar me Photoshopin, kisha bërë pak Photoshop, unë akoma bërë pak Photoshop. Kjo foto më pëlqen, nuk kam asë një gjërë negative kundër kësaj fotos, dhe Gerta vazhdo kështu se të kjo foto bëjtë gjitha, sepse të këtë tjerat nuk ja për ty. Kjo është fotoja ime që ka marrë një tufë me lule që lezon dhe më, sepse shoqja ime kishtë ditë lindjen, një më, dhe neve i bëm dhurat një tufë me lule që kishtë një më. Unë, e zgjuara unë, e mora dhe bra një foto me të dhe e pusova si kur dikush me kishtë blerë mua lulet, si që mund të kemë bërë dhe 10 shoqet të tjera të mija, ose dhe juve vajza, nuk e dinë që se e keni bërë, komentoni më poshtë, a keni marrë një lule të shoqes dhe të thoni si kur ka kam blerë juve? Unë e kam bërë, vetëm një herë, po ishte buqet aqe bukur se që të gjithë njerëzit mendoja se më bën mua. Se më bën mua. Nuk kam aq fat. Kjo foto është domethënë tamam siguria duke vuajtur që të pososh një foto. Postova një foto që edhe pse ishte e shumtuar, unë tash do ta rregulloj që ta bëj të bukur sepse doja të postoja diçka. Dhe e bëra veten tim mes derkuc. Nuk e di ku i kisha sy dhe e pozova atë foto, po ja që e bëra. Do mundohem me herë tjetër që mos ta egzagjeroj kaq shumë me Photoshopin dhe shpresoj të vë mend. Dhe juve mos më shani shumë në komente, se di që do më shani, po unë isha ve vetë vetën, kështu që vjen keni se çka të thoni. Këtu nuk di se çfarë të them, me thë fotoja është okej. Po vëndi, ja që pisët, deti, ja që pisët. Pse unë doja që ta postoja një foto kaq shumë, sepse doja të postoja një foto dhe nuk e pash vendin se si ishte, ose pse Photoshopin unë e kam përdorur vetëm për të rregulluar veten time dhe nuk e përdora pak që të pastroja detin dhe të dukej një mjedis i pastër i bukur. Fotoja me Florentin, po e komentoj thjesht pse është një foto me Florentin, është nga fotot e mia të para me Florentin që e kam postuar. Kemi shumë foto të tjera që nuk e kemi posuar më përpara, por është foto e bukur, kemi qenë në mal, kemi nxjerr nacho, nuk kemi bërë asgjë interesante, thjesht kemi bërë një foto dhe kemi posuar që jemi bashkë. Edhe kaq, nuk është se kam ndonjë koment, nuk e mbaj më se çfarë ndodhi atë ditë, pasi bëm foton, as para se të bëni foton. Thjesht një foto me Florentin. Këtë foto e mora nga Facebooku. Në Facebook kisha foto më skandaloze se kjo, po. Isha unë, nga mbrapa, më kap një foto. Edhe nga mbrapa nuk duket asgjë, sepse ti Gerta nuk e forma, ti Gerta nuk e Kim Kardashian.
Gjerë ta mos bëjmë vetë fotos nga mbrapa. Këto ishin videot e mia, reagimi i mi fotove të mia të vjetra. Nuk zgjodha foto më të shumtuara sepse se sa kaj se nuk doja që juve pasi të talleshit më shumë akoma nga çaj të tallun veten. Por, po, kjo ishte videoja e sotshme, shpresoj që t'u ketë pëlqyer, po juve dhe të më tregoni çfarë mendoni juve për videot tuaja, për fotot tuaja të vjetra, a keni të njëjtin mendim, a jeni bërë ndonjëherë pishman, juve që keni postuar një foto dhe sot ju duket shumë e shumtuar, por atëherë duket shumë cool, shumë e bukur, shumë nice dhe thoje do marr shumë like dhe merrja vetëm 2 like. Ai sa merrja dhe unë. Dhe pasi the, më kani natë, prandaj s'm vjen like, s'm kani natë, unë jam shumë e bukur. Por pas e kuptohen pas disa vitesh nuk ishe e bukur. Ishe shumë e shumëtuar Felicia. Okej, kjo video ishte shakan. Ndjetë, sepse unë kam që gjithmonë e bukur. Pra bëj shakan. Okej, shpesoj që video të ketë pëlqyer. Mos harroni që të bëni like, mos harroni që të bëni comment, subscribe, mos harroni që të bëni share në qëfëse ju pëlqen. Dhe të më lini një comment me mendimin tuaj për video të ardhshme. Shoutout sot për Alda Alda dhe në qoftë se ti do të jesh personi tjetër që do të marrë shoutout në videon tjetër, duhet që të bësh subscribe, edhe duhet të lësh te komenti që ke bërë subscribe. Shumë faleminderit të gjithëve. Ju puth që më ndo. Ju puth që më ndoqët. Ju faleminderit që më ndoqët dhe ju puth. Këto ishin videot e mia. Reagimi i mi fotove të mia të vjetra, nuk zgjodha foto më të shumtuara sepse se sa kaj se nuk doja që juve pasi të talleshit më shumë akoma nga çaj të tallun veten. Por po, kjo ishte videoja e sotshme, shpresoj që t'u ketë pëlqyer, po juve dhe të më tregoni çfarë mendoni juve për videot tuaja, për fotot tuaja të vjetra, a keni të njëjtin mendim, a jeni bërë ndonjëherë pishman, juve që keni postuar një foto dhe sot ju duket shumë e shumtuar, por atëherë duke shumë cool, shumë e bukur, shumë nice dhe thoje do marr shumë like dhe merrja vetëm 2 like. Ai sa merrja dhe unë. Dhe pasi the, më kani natë, prandaj s'm vjen like, s'm kani natë, unë jam shumë e bukur. Por pas e kuptohen pas disa vitesh nuk ishe e bukur. Ishe shumë e shumëtuar Felicia. Okej, okay. Kjo video ishte shakan. Ndjetë, sepse unë kam që gjithmonë e bukur. Pra bëj shakan. Okej, okay, shpresoj që video të ketë pëlqyer, mos harroni që të bëni like, mos harroni që të bëni comment, subscribe, mos harroni që të bëni share nëse ju pëlqen dhe të më lini një comment me mendimin tuaj për videot e ardhshme. Shoutout sot për Alda Alda dhe nëse ti do të jesh personi tjetër që do të marrë shoutout në videon tjetër, duhet që të bësh subscribe, edhe duhet të lësh te komenti që ke bërë subscribe. Shumë faleminderit të gjithëve. Ju puth që më ndo. Ju puth që më ndoqët. Një faleminderit që më ndoqët dhe ju puth.